Në fakt, gjatë fundjavës ka patur shkëmbime sulmesh nga të dy krahët, qoftë nga Izraeli, por dhe nga Hezbollah. Megjithatë, duket paktën se gjatë ditës së sotme, sikur është një lloj paqe e brisht mes tyre, edhe pse Irani po kërcënon për hakmarrje lidhur me vrasjen e zyrtarit të lartë të Hamasit. Është në fjetë të perit shpërthimi i një lufte në lindjen e mesme, apo negociatat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Katarit, të Egjiptit duket se po japin frutet e tyre, le të themi? Në pamjet parë duket sikur është vërtet në fjetë të perit. Nisi një lufte me pasoja, po themi, rajonare, ku të përfshihet Libani, apo edhe më gjerë, ndoshta vendet tjera pastaj. Por në analizë më të gjerë, besoj që nuk është fjetë të perit, sepse presioni ndërkombëtar është jashtëzakonshëm dhe sidomos prania e lartë ushtarake amerikane në atë rajon gjirën presik në lindjen e mesve, bën që vëndet të mendojnë mirë para se të përshkallëzojnë një luftë të tillë me reperkusione rajonale. Sigurisht Hezbollahu do vazhdoj të lëshojë raketa, sepse është një krah i zgjatur i Iranit për të përmbushur qëllime politike dhe strategjike të Iranit në atë rajon, por Hezbollahu nuk do të jetë kurrë në gjendje të rrezikojë seriozisht shtetin e Izraelit, kështu që Hezbollahu do lëshojë raketa, Izraeli do ta bombardojë edhe kjo punë mund të ketë ulje ngritje, por nuk besoj që do kemi një përshkallëzim serioz rajonal ku të kemi një luftë, të themi, me pasoja të rënda në civil apo në mjetet ushtarake apo në infrastrukturë. Pra, do vazhdoj këtë lloj tensioni i madh, sepse po çfarë qëllimi? Domethënë çfarë synon Hezbollah? Hezbollahu synon të bind veten popullatën shia të Libanit dhe të gjithë përkrasit e regjimit të Iranit, që ata janë të fortë dhe ata janë luftëtarë dhe vërtet për të çliruar ku diun vendet e pushtuara arabe nga shteti sionist i Izraelit. Pra është propagandë e tyre për qëllimet e tyre politike, pra për të mbajtur në këmbë interesin e tyre politik, që është rujtja e kësaj lloj fuqie politike që kanë. Asgjë tjetër më shumë se kaq. Edhe për këtë arsye ata rrajnë gjoksë, le të themi, fjalë popullore, sikur këta janë luftëtarë të mëdhenj që do çlirojnë këto vende, apo sikur janë luftëtarë të mëdhenj që po mbrojnë palestinezët, popullin musliman apo popullin arab, çfarë doni le të themi, por këto në fakt janë thjesht vetëm organizime politike për qëllimet e pushtetit politik kryesisht të regjimit të Iranit. Hezbollahu është krijuar herët në vitet e 80, në kohën kur Izraeli pushtoi një pjesë Libanit, Libanin e Jugut, për arsye të asaj kohe, lutje asaj kohe, u krijua nën protektoratin, nën tutoriatin e regjimit iranian, me bekimin e regjimit iranian, me bekimin e Ajatullah Khomeini. A ka mbështetjen e qeverisë së Libanit? Kjo është problem, kjo është problem i komplikuar, nuk e ka plotësisht, nuk e ka fare ndoshta, por qeveria e Libanit në vitin 2008, tani këto janë mbetet komplikuara të botës së asaj, të asaj bote, le të themi, në vitin 2008 qeveria e Libanit pranoi zyrtarisht ekzistencën e Hezbollahut me të drejtën e Hezbollahut për të patur ushtri. Hezbollahu është një parti. Pra, vetë fjala Hezbollah, thot partia e Zotit në një mënyrë. Por që ka ushtrinë e Libanit, komandon... Jo, ka ushtrinë, ka ushtrinë. Hezbollah, si organizat, kontrolon të rjetën ekonomike, politike, sociale, të Libanit, të jugut, kështë luginës Beka, por të zona ku është popullata shiite, edhe ka pushtetin politik, por edhe pushtetin ekonomik dhe ushtarak. Hezbollah ka ushtrinë e ti, pra kjo parti ka kraunë vetë të armatosur. Kraunë vetë armatosur është këshilli i xhihadit, kështu quhet. Edhe ka ushtri relativisht serioze me raketa, me tanke, pa dhe pasaj numërin e luftëtarë që më shkoj 20.000, 50.000, 60.000 luftëtarë, varet mund mobilizohen dhe më shumë, cilët kanë armatim, ku diun konvencional, të pushkës, të automatikot, të mitrëlloze, vetëm aviacion nuk kanë, por kanë armatim konvencional serioz. Por nuk janë një ushtri e tillë e madhe që mund të rrezikojë Izraelin, por është e pranuar nga qeveria e Libanit. Shikoj, Libani është vend i komplikuar, sepse Libani përbëhet nga popullata të krishterat, që janë pakic, nga popullata sunite muslimane që është shumic, nga popullata shiite muslimane që është në mes të dyjave. Edhe qeveria e Libanit ka qenë përgjithsisht një qeveri që ka rregulluar dhe ajustuar, po themi, këto tre emocione, ndjesi, apo quheni si doni, midis këtyre tre komponenteve, dhe si pasojë e kësaj lloji situatë të komplikuar, Hezbollahu, me fuqinë ushtarake, me fuqinë politike, është pjesë e qeverisë së Libanit. Merr gati 1/3 e kabinetit qeveritar të Libanit. Edhe ministri të rëndësishme edhe ka të drejtën e vetos në qeverinë dhe në parlamentin e Libanit. Pra Libani për mënyrë nuk qeveris dot.
pa miratimin e Hezbollahut. Sigurisht që ka patur probleme, dikur është vrarë dhe kryeministri Eftik Hariri, ka patur probleme të vazhdueshme, ka probleme të vazhdueshme. Është i vend i tollëvitur, ka patur një luftë madhe me Izraelin, kohë më parë, vite më parë. Pra Hezbollahu ka ushtrinë e tij, nuk është ushtria zyrtare e Libanit, është ushtri e njohur zyrtarisht dhe pranuar zyrtarisht nga Libani brenda Libanit. Pra janë komplikime të katërorë. Ka fuqi ushtarake, por jo aq sa ta vënë në rrezik Izraelin. Në asnjë mënyrë. Pse? Sepse mbas Izraelit qëndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i friksojnë ndryhyrjes së amerikanëve. Po, ushtria e Izraelit nga pamja teknologjike, zotëron aviacion në nivele shumë të lartë, ka mbrojtje raketore, pra që njihet si kupola e hekurt, shumë të fuqishme që është shumë e vështirë që të dëmtohet ose në territori izraelit, infrastruktura izraelite, popullata izraelite, objekte shtetërore izraelite, objekte qytetare izraelite nga raketat që lëshon Libani. Po edhe ai që ka bërë diell, Libani dje ka qenë diell, po dje para ditë, diellin ka lëshuar po themi një shi raketash dhe dronësh në Izrael që nuk kanë bërë asnjë dëm. Në fakt, parasysh se qeveria, më fali, parasysh se kreu i Hezbollahut, Hasan Nasrallah thotë ne kemi bërë namin e zi, kemi goditur, kemi dëmtuar infrastrukturën ushtarake, e me radhë, fakt e vërteta është që nuk ka ndodhur asgjë, madje shtypi i Izraelit bën edhe humor, thoshte që dëmi më i madh ka qenë që u godit një pulari dhe ka pasur një masakër në një pulari në fund mënyrë. Pra, madje janë thyrë dhe vezë, thuaj në shkrim për të bërë humor, pra nuk ka potencial Hezbollahu për të rrezikuar. Po Irani, zoti Zekti, vazhdimisht kërcënon lideri Hamasit. Edhe Irani është pak, edhe Irani është pak shumë brenda kësaj ekonomike. Irani është vend i madh, ka aq kapacitete sa mund të përballojë Izraelin. Tani kjo është një gjë që nuk mund të di me saktësi, po Irani ka qenë për një proces kontrolli të vazhdueshëm për programet e bërthamore, që mos ketë mundësi të prodhojë armë bërthamore, nuk e ka prodhuar. Të gjithë pranojnë që nuk e ka prodhuar. Unë mendoj që edhe Irani, të gjithë këtë gjë nuk e bën se do të rrezikojë Izraelin. Irani e bën sepse ata që kanë pushtetin në Iran me këto mënyra propagande, u shprajnë trut njerëzve dhe u thonë njerëzve që ne jemi luftëtarë të vërtet, çlimtarë të vërtet dhe ne po bëjmë namin e zi në mbrojtje të drejtave dhe lirive të popullit palestinez apo të popullit të tjerë musliman ku do që ata janë sot në dhunë apo në agresion nga entitetet e caktuara politike. Pra, edhe që bën Irani, nuk është serioz. Irani nuk e ka seriozisht. Irani nuk është se po kërkon të dëmtojë Izraelin. E bën për qëllim të tjerë politike. Madje është kaq e poshtë dhe kaq e ulët kjo gjë saqë po të vinë në momentin që Izraeli është keq, momentin që vjen Netanyahu është keq, momentin që ka presion të madh ndërkombëtar, momentin që çështja e genocidit në Gaza ka fituar relevancë të madhe ndërkombëtare dhe Netanyahu është detyruar edhe të gjejë mënyra për të mos dëmtuar popullën civile, po e detyruar edhe të ulë ndërtesën e Palestinëve për një armpushim të mundshëm. Ço ndodh? Izraeli provokon, godet një konsulat, edhe Irani bën sikur godet lëshon ja 100, 200, 300 dronë që për 8 dhjetor mbrinë Izrael dhe digjen gjithë rrugës, edhe kjo bëhet për të dhënë një bonus të madh Netanyahu për të thënë që unë jam i rrezikuar nga ky armik i madh si Irani dhe Netanyahu në këtë moment, i cili në gjykimin tim po kryen genocid në Gaza, fillon edhe ka një lloj lehtësimi se i thotë bosë unë po rrezikohem nga Irani, rrezikohet eksistenca e Irani.